Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se keni ardhur sërish në studion tonë. Sot do të diskutojmë për ngjarjet e këtij muaji. Qershori ka hyrë i nxehtë, por dhe me temperatura të paqëndrueshme, ashtu si edhe ngjarjet që kanë ndodhur në të gjithë qarkun e Durrësit. Ka pasur ngjarje që nga fillimi i tij e në vazhdim, dhe ndaj sot do të diskutojmë në lidhje me to dhe reagimin e institucioneve me koleg gazetar. Të ftuar në studio sot kam Naim Hotin. Elitiona Dokon. Mirë se u gjeta. Gazetare për në Fax News, ndërsa Naimi është kurë redaktor për në Mandia. Dhe Enkelida Arapi. Mirë se u gjeta. Gazetare për në ABC News dhe Klan News. Është kënaqësi t'jesh mes kolegësh dhe diskutosh mbi ngjarjet e këtij muaji në Durrës, veçanërisht. Durrësi priti edhe mbledhjen e qeverisë, por njëkohësisht ka nisur edhe me ngjarje jo fort të këndshme. Kemi pas raste të rënda të dhunës në familje, më pas disa mbytje, protesta dhe për të gjitha këto ne do të diskutojmë sot dhe mbi të gjitha për reagimin e institucioneve. Si ju përgjigjen institucionet dy rasteve të dhunës në familje që janë shënuar gjatë këtij muaji në Durrës. Kujtoj rastin e familjes Shaulli, e cila humbi nënën e 6 fëmijëve, të cilët kanë mbetur jetim dhe në pritje të reagimeve institucionale për kujdestarinë ligjore, por edhe për ndihmë sociale dhe financiare. Vëdi, valit që në fillim ju e thatë që qeshori ka filluar nxehtë, të më duket se ka filluar nxehtë të gjitha drejtimet për fat keq. Por mbi të gjitha kam përshtypjen që dy rastet e dhunës në familje, njëra pak më herët, tjetra shumë shpejt. Nuk e di, ndoshta është bërë pak si kanë qenë ekstreme në fakt. Për fat keq, vera gjithmonë vjen me këto lloj ngjarjesh. Nuk e di, është mendon që ndikojnë temperaturat e larta. Ne them sepse do marrin njerëzit për budolla, po them që ndikojnë temperaturat e larta. Po pranojnë edhe mjekët. Edhe mjekët e pranojnë që ndikon në shëndetin mendor të njerëzve. Është diçka që nuk është të shtëzosh për ta përcaktojmë që është faktori kryesor në këtë. Por nga ana tjetër lehtësia me të cilën njerëzit marrin disa lloj veprimesh dhe bëjnë disa akte që janë akte ekstreme, vrasja nuk është gjë e lehtë ose tentativa për vrasje nuk është tani pretendojmë ne dhe të themi që vrasja zgjidh çdo problem, kjo nuk është e vërtetë. Dhe për çdo gjë shkohet në hapin ekstrem. Ajo që ndodh është gjysma e skeqes është ajo që mbetet më mrapa dhe në rastin e familjes me fëmijë tim është nuk e di, është e pa imagjinueshme se çfarë mund mendojnë ata, çfarë mund bëjnë ata, nuk e di. Unë mendoj që ishte një ngjarje e paralajmëruar në një farë mënyrë, pasi gruaja, viktima, ka qenë vazhdimisht prej e dhunës bashkëshortore. Në fakt, do doja që të isha në studio që të flisnim, sepse jemi në sezonin turistik, Durrësi është një ndër destinacionet kryesore, dhe duhet të flisnim për pushues, për numër turistash, edhe për gjërat cilat duhet i ketë durë si karakteristikë vetën gjatë sezonit veror dhe jo për ngjarjet kësaj natyre në fakt. Por për fat keq, ky qershor ka qenë i tillë dhe ka nisur i tillë, shpresojmë që të mos përsëriten ngjarjet kësaj natyre sepse përveç impaktit shumë të madh në opinionin publik, krijojnë edhe atë ndjesinë e keqe edhe ndoshta edhe të pushuesve dhe japin një lloj impakti gjithandej, do thoja. Megjithatë, ngjarja e parë e familjes Shahulli që ka ndodhur dhe ku kanë ngelur tashmë jetim, po përveç se jetim nga nëna, 6 fëmijët janë edhe pa-baba aktualisht, i cili vuan kushtet e dënimit, që natyrisht do të jenë organet legjislatuese ato që do ta përcaktojnë dënimin. Nuk e di se i pranueshëm do ishte babai në familje. Në kushtet e tilla, natyrisht është një ngjarje e rëndë që ka impakt jashtëzakonisht shumë të rënd në jetën dhe në vijimësi normale, që nuk besoj të jetë në më normale për ata 6 fëmijë që kanë ngelur pas. Megjithatë, ka qenë një ngjarje që siç e theksuat dhe ju Vali, që ka qenë e paralajmëruar, pasi në rast se ne si gazetarë kemi shkuar dhe kemi parë nga afër, por që kanë qenë familjarët e afërmit, por jo vetëm ata që kanë thënë dhe kanë pohuar me gojën e tyre,
që kjo situatë ka qenë rrjedhje e një martese që në kryetherës të dështuar, që duhet ishte mbyllur që në fillimet e saj pa pasjell në jetë 6 fëmijë, pasi dhuna ka qenë sistematike, zonja në fjalë ka vuajtur sistematikisht nga dhuna e partnerit saj, që pavarësisht se ishte në kushte që mbante edhe familjen e saj, fëmijët me bukë, I ushqente për të çuar në shkollë. Edhe bashortin, mundësisht jo vetëm me bukë, po I siguronte edhe alkoolin, të cilin e kishte konsumin e përditshëm. Dhe një ngjarje në fakt që është shokimi I opinionit publik, qoftë për impaktin social, për gjendjen në cilën fëmijët vuajnë aktualisht shokun e kësaj ngjarje, por edhe vimësinë, siç e theksova. Po ashtu një ngjarje e rëndë ka qenë edhe ajo e pak ditëve më parë ku djali në mënyrë agresive ka sulmuar dy prindrit e tij, duke I plagosur. Një tjetër ngjarje që në fakt nuk është karakteristike dursi, duhet thënë, sepse gjithsesi, me sa duket vera kanë nisur e nxehtë në të gjitha drejtimet. Në fakt statistika tregon ndër vite që krimi në familje ka ndodhur po ndodh dhe do ndodhi. Nuk është që ka ndonjë ndryshim të statistikave, përveç se disa viteve që ngjarjet kriminale ndodhin më shumë, ose ndodhin më pak. Gjithsesi, është gjithmonë prezent. A mund të parandalonte një ngjarje siç ishte ajo vrasja e bashortes, pasi më herët e kishte denoncuar. Në fakt, eksperienca ka treguar që nuk parandalohet, pavarësisht një urdhër mbrojtje, denoncimeve të shumta, Kemi parë që të tilla ngjarje nëse personi është I vendosur do ekzekutohet, do çojë deri në fund atë që ka në mendje dhe nuk mund të ndalet. Por nga ana tjetër kemi parë edhe ngjarje që policia ka ndërhyrë në kohë dhe ka parandaluar krimin në familje. Kemi raste në Shijak apo edhe në fshatra të Durrësit ku ka qenë një telefonat në kohë e mbërritur dhe efektiva policia të mbërritur në kohë të shpejtë që ka mundur të shmangin krimin në familje. Gjithsesi janë problematika të ndryshme, kryesisht sociale, ekonomike, që I detyrojnë që të shkojnë deri në aktet ekstreme, por sikurse edhe Naimi tha, ajo çka mbetet pas drama që dihet pas është me të vërtetë rëndë. Dhe nga ajo që ju dini, duke ndjekur lajmin, si kanë reaguar institucionet? A kanë ofruar shërbim të menjëhershëm për këtë familje? Shikon, për fat keq, po ndërhy. Po, për fat keq, nuk duhet të shfaqsoj as kënd nga institucionet, por institucionet në çdo rast I kanë duar të lidhura nga ligji. Pra, për çfarë do lloj veprimi që duhet marrë një institucion me dëshirën e mirë, pa dëshirën e mirë, I detyruar apo jo I detyruar, gjithsesi duhet të respektoj ligjet. Përndryshe do konsiderohet shkelje, pavarësisht le të themi vullnetit apo dëshirës I ne kemi të shohim ku nuk e di shumë nga institucionet vendore, qoftë edhe qendrore që të ndërhyjnë dhe të ndihmojnë atë familje. Duhet respektuar ligjin. Është drejtë kjo? Është më së drejtë, sepse ligjet në situata ekstreme ne duhet të presim që institucionet të ndjekin procedurat dhe pastaj të japin ndihmën e duhur për një familje në situatë ekstreme. Ne duhet ndoshta ne gjithë jemi të aksapaguar. Ndoshta nuk e di, ndoshta diskutimi mund të jetë që janë apo janë procedurat ashtu si duhen, por kjo është një çështje tjetër. Duhet një kohë më të shpejtë apo jo, po jo që Por ama, në mungesë të procedurave ose le të themi sikur të ndodhte kjo ne do ta bënim kështu, atëherë do të bëhet një lloj gjuldije që nuk e marrin vesh. Procedurat janë. Ata fëmijë kanë një lupa prindër. Praktikisht janë jetim. Dhe jetimet ne dim si ndihmohen. Pra, bëhet mbledhje këshillit bashkiak në fund muajit, pas një muaji, ata futen në listën e ndihmës ekonomike dhe marrin ndihmën ekonomike. Do thosh ti, do presin 2 muaj. Këshillarët bashkiak nuk duhet të shqetësojmë ta mbledhim pak më përpara këtë këshillin bashkiak për situata të E tani nëse do fillonin të mbledhin me këshillin bashkiak sa kjo pasoi do ishte mua. Duhet kishte vetë strukturë që duhet që disa gjëra të nxisin edhe ti diskutojnë me herët, por që në fakt nuk funksionon. Duhet funksionon. Jo, pra është mbledhur mekanizmi pranë bashkisë mekanizmi që funksionon në bashkisë për luftën kundër dhunës në familje, për të diskutuar dhe këtë herë ka qenë në nivel drejtues duke vlerësuar edhe situatën nga ajo që di, por vendimet që janë marrë aty, madje është diskutuar edhe për ngritjen në njësi emergjence për zgjidhjen e rasteve të dhunës në familje dhe për dhënien e një hapësire dhe shërbime për këto raste, por nuk ka pasur asgjë konkrete për të ndihmuar drejt për drejt familjen. Ky rast është I veçantë sepse kam përshtypjen që numri I fëmijëve fatkeqësisht është I madh. Është në raport me ngjarjen. Dhe ato praktikisht siç e tha dhe Letiona nuk I kanë të dy prindrit.
Do nuk i kanë. Do njëri është në burg, ndërsa gjyshërit janë mbi mosh për të marrë kujdestarinë ligjore. Duhet një, nuk e di, duhet një, më vërtet duhet një, le të themi një gjë emergjente dhe e veçantë, sepse duhet kujdesesh praktikisht për një familje. Gjithsesi, unë duhet të theksoj që në rast se gjithë këto mekanizma do zbatoheshin edhe më herët kur ngjarja nuk ishte ndodhur dhe zonja në fjalë ka bërë denoncimin, nuk do ishim në pikën ku jemi. Pra, duhet që institucionet të ngrenë edhe një lloj sinjali alarmi në funksionimin e tyre, qoftë nëpërmjet nesh, qoftë duhet të jemi të gjithë zërat, një zëri që procedurat mos bëhet vetëm kur ata e zbatojnë afatet ligjore vetëm momentin që ndodhen para një ngjarje të tillë dhe jo kur shkon bën denoncim. Kam qenë në fakt të doja të tregoja një eksperiencë qoftë personale të një rasti të dhunës në familje sistematike ndaj gruas që deri më tani nuk ka qenë kaq ekstreme, por që e kam çuar vetë që ta denoncojnë fëmijët dhe mënyra jo serioze me të cilën e marrin organet kompetente, policia në rastin fjalë duke e udhëzuar që ta falë sepse burri më pas shtylla e familjes e tjerë teoritë kësaj natyre, që edhe vetë zonja i duket sikur po shkatëron, shkatëron me dorën e vetë, jo sikur është ajo personi viktima e gjithë situatës. Por gratë janë viktima të dhunës në familje dhe ndjehen ndjehen në një farë mënyre fajtore për këtë dhunë që ushtrohet dhe kur shkon dhe para institucionit në shumë raste. Kur shkon dhe para institucionit dhe ai të vë përballë faktet që ti po shkatron familjen, vërtet do për fëmijët të fillon edhe ndjehesh totalisht e viktimizuar dhe pa mbështetje. Të krijoj një lloj ndërgjegjësimi dhe institucionet për bashkëshortët në fjalë, sepse gjithsekush i punon dhe mundohet që një familje mos shkatërrohet, ndoshta dhe ajo është çka i referojmë fillimisht që shifte se mund të prishet dhe familja. Gjithsesi, siç e thash, rastet kanë treguar që denoncimet, urdhrat e mbrojtjeve nuk kanë funksionuar. Siç ishte rasti i gjyqtarës në Tiranë. U arrestu, la i lirë, ekzekutoj. Kështu që është rast ekstrem që të dekurajon plotësisht edhe në rast se ndodhesh në një situatë dhune të denoncosh. Nuk mund të lini efektiv policie kur ajo që bashkëshorti të dhunë gjithë mekanizmat të mundshëm. Jo, absolutisht jo, nuk është edhe është vetëm në rastin që do ja lëm pas, atëherë do respektojmë distancën 50 metra, 20 metra e tjerë. Dhuna me sa duket nuk një asnjë lloj dimensioni të saj. Në fakt kur e kishim fjalën që ajo i njihte të gjitha mundësitë që i jep ligji për ta mbrojtur dhe sërish ju drejtua ambasadorëve. Do të thonë ndonjëherë duhet i marrin gjërat halkat duket se nuk funksionojnë realisht. Ndërkohë që po ndoshta edhe rishikohet ligjin e Komisionit të Ligjeve Parlamentare në fakt sepse elementi që përmendi e Keleda është themeli i përqasjes së shtetit, së ligjeve, së institucioneve përkundërit dhunës në familje. Ne fillojmë me përqasjen që ta ruajmë familjen. Ndoshta është e mirë, dakord jam unë, sepse edhe kur shkon X-i apo Y-i një grua apo dhe një burr, nuk e di, të denoncoj rastin një dhunë në familje, policia të këshillon që le të themi ta ruash familjen, të tërhiqesh, të bësh një përpjekje për ta shpëtuar këtë marrëdhënie ku diun. Edhe po të shkosh në gjykatë, edhe gjykata po këtë punë bën, nuk është se të ndan tak fak, doon edhe gjykata është e detyruar përkundrejt disa ligjeve që të bëjë të gjitha përpjekjet e mundshme që gjërat të pajtohen edhe të familja të ruhet. Puna është a ka dikush, a duhet një gjyqtar tjetër, një arbitër, një ku dëgjon, një psikolog, një sociolog, nuk e di se çfarë. Ndërmjetës. Që ta vendosë pikën mbi i dhe thotë, kjo familje nuk shpëtohet. Kemi zyrat e ndërmjetësimi që funksionojnë. Kjo familje nuk shpëtohet dhe është më mirë të prishet, në kuptimin e sepse fjala prishje bën një çik keq, po amë të ndahet se sa të mbahet me zor së bashku dhe nesër të bëhet le të themi shkak për veprime ekstreme. Në fakt më mirë se pjesëtarët e familjes askush nuk mund të kuptojë dhe ta vlerësojë referuar një rast informacioneve të policisë mbërritur atë paktën në 48 orët e fundit kemi 4 raste dhune të moshave të ndryshme, i biri që dhunon të jëmën, burri gruan apo motrën në shtëpi. Domethënë që të gjitha rastet dhe moshat 82 vjeçare, i biri 50 vjeç statistikat janë statistika. Doan jemi shumë ngarkuar. Dhe mirë është i kemi. Por nëse një djalë dhunon prindin e tij,
dhe prindi bën denoncimin. Un jam të dim që prindi bën denoncimin kur i ka ardhur pika dhe tërheqët pa dal nga komisariati akoma. Ma morë fjalën nga goja. Puna është që pse e bën ky prind denoncimin? E bën sa ti shtij frikën fëmisë vet që nesër të mos rraf në apo gruaja që denoncon burrin 7 herë një herë po një herë jon policia bën që ti shtij frikën burrit. Sepse besonte autoriteti. Pra pikërisht kjo, doon dhe në këtë lloj kushtesh edhe policia është bërë çik si ajo dera ku ne shkemi bim si dera këmshiut që shkemi çaj me hallin për çdo gjë. Jo. Doon ka një edhe autoriteti policor duhet veprojë. Po edhe qytetarët, në çfarë do lloj rasti, qofshin burra, qofshin gra, qofshin prindër, qofshin fëmijë, kur denoncojnë rastet e dhunës, të denoncojnë dhe të marrin një qëndrim. Por të ta ndjekë rastin, ndoshta inspektori i zonës, pra mos ta lërë aty tek në kuadrin e një. Po, një copë letre që mushët edhe një kujon një këshillim, sa ato. Normalisht rasti është një formular i gatshëm dhe do thotë normalisht sepse policimi në komunitet këtë filozofi ka që policia të jetë pranë komunitetit dhe përmes inspektorëve zonal, ajo duhet jetë aty për të ndjekur rastet e dhunës. Ndoshta dhe lëvizjet e shpeshta, marrje me qira banesave apo lëshimi me qira, nuk është që dhe inspektori i lagjes ka shumë informacion. Ndoshta në raport me numrin e popullsisë nuk e përballon dot. Kur duan kanë informacion. Kur duan edhe kanë, në fakt, por në shumicën e rasteve nuk kanë informacion. Drejt, po. Gjithsesi unë mendoj që gjithë kjo dhe rastet që bëhen publike janë vetëm maja e icebergut, pasi kemi raste të shumta të cilat ngelen brenda katër mureve të familjes për shkak të gjithë opinionit publik, për shkak të sër shkaqesh edhe gjërash sociale qofshin këto që janë të privuar që ta bëjnë publike në rastin e tyre, qoftë nga presioni që ushtrohet nga partneri, qoftë nga shoqëria e cila që sërish viktimi zonë fajson gruan, atë që pëson dhunën, duhet pësoj edhe dhunën psikologjike nga shoqëria e cila janë të shumtë rastet të cilat janë të pa bërë, pa denoncuar dhe pa duhet një lloj mekanizmi, mendoj që të njerëzit të jenë edhe më të sigurt, që të ndjehen edhe më të fuqishëm përballë pa çka ndryshimeve gjinore. Besoj që duhet të ketë një lloj autoriteti që t'ia japi që të ndjehen njerëzit më të fuqishëm, më të barabartë me njëri tjetrin, pavarësisht diferencimit femër mashkull dhe asaj forcës fizike që e bën diferencimin nga njëri tjetri. Edhe trajtimi diferencimi do ekzistoj gjithmonë, do jetë gjithmonë. Kemi dhe raste të dhunës që ushtrohen ndaj burrave, por që si duket nuk kanë ndërgjegjësim mjaftueshëm nga natyra. Ka rezultuar që shpesh denoncimet kanë qenë nga burrat për shkak të pjesëtimit të pasurisë pas divorcit në të cilin kanë hyrë. Pra, ka nisur janë të ndryshëm ato. Natyrë krejt tjetër denoncimi për dhunë në familje. Ndërkohë, edhe mënyra se si ne e trajtojmë lajmin është ndonjëherë jo fort e mirë. Le të themi, në rastin e nënës së 6 fëmijëve u tha, kishte edhe tituj të mdhenj që thonin burri më trashëgonte ndaj e vrave. Është absurde, sepse ne po mbështesim mentalitete të gabuara, po mbështesim, po përpiqemi të justifikojmë përmes një raportimi. Don, për fatin e keq, don, ky është besimi imi, po dhe mendim, po don, më shumë se sa mendim për ne, është besimi imi. Ne jemi një popull që kulturën e vrasjes akoma nuk e kemi fshirë nga ndërgjegja jonë. Ne akoma vrasim për nderë, akoma kërcënojmë se do të vrasim për çdo. Nuk janë vetëm tonat. Jam dakord, po ke ne ndonjë ca më shpesh. Ne ndoshta i kushtojmë shumë vëmendje edhe mediatike. Në raport me nënën e popullsisë, në raport me popullsisë. Puna është që ndërimin e familjes është për çdo konflikt që ndodh në shoqërinë tonë, zgjidhja përmes vrasjes është shumë afër alternativave që ne kemi në dorë. Kur është e vërtetë
jam shumë dakord, dhe por nuk arsye, mund të që gazetarë unë e kuptoj që gruaja mund të tratoj burin, edhe mund të tratoj, nuk është një qudi e jashtëzakonshme, edhe, por, kjo nuk përbën absolutisht arsyen për të vrarë. Për të vrarë. Ka të tjera alternativa dhe në mes. Dhe fakti që përmendet në titull të madhë shumë e vërtet që burri, gruaja më tratonte, ne nuk jemi mirë me vetën tonë si shëri, me ndërgjegjen tonë, pse duhet a shkrujmë atë, ne po justifikojmë vrasin këtë rast? Sepse faktet tregojnë që vetëm tradhti nuk ishte, një nën gjesht familje. Po dhe sigur s'kishte se nuk i kemi majtë qirion kur thot populli, po dhe sigur s'kishte, po nuk justifikohet vrasja. Mbajtur balancat i referohesh edhe autorit i cili pretendon që krimin e ka ezaluar se gruaja e tratonte, kemi edhe ne si shoqëri pjesën tonë të barrës së fajit që dashje pa dashje pasqyrohet pastaj edhe në punën tonë si si pastaj përfillje mesazheve sociale pozitive të tjera është problem vetë në raportimin e lajmit, sepse ndoshta një lajm mbetet në kuadrin e raportimit asaj çka ndodhi. Okej, dakord. Për dhe përcjellja e mesazheve ndoshta për dikë tjetër që është në të njëjtën situatë, mund të mësoj nga ajo edhe redaktorët të harrojnë që janë edhe edukues, kanë dhe funksion edukativ. Misioni i medieve është shumë i madh se sa është bër bot e klikimit, është bër lajm i klikimit dhe ajo titujt bombastik janë ato që tërheqin shumë vëmendje, madje kuriozitetin madje shkon deri aty sa portale të cilët nuk kanë as korrespondent, as gazetarës kontakte drejt për drejtë në rrethë, janë sajesat mirëfillta nga redaksit të cilat i kanë të qoftë edhe me një kompjuter në rastin më të mirë. Në fakt në këtë studio unë gjithmonë kam tentuar kur i referohem medias të mos i referohem portaleve. Në fakt do ishte mirë por thjesht medias profesionistë, gazetarë. Më shëndetshme. Ndoshta po ishin dhe ato profesionistë mirë do ishte. Pa diskutim dhe ne kemi shembuj pozitiv siç është Durrës lajm në Durrës. Ka një tjetër se edhe stafi që ka një qasje totalisht mediatike profesionale. Ndërkohë qershori sjell dhe verën. Le të kalojmë sërish vera sjell pushuesit, por për fat të keq sërish ky sezon turistik ka nisur me mbytje. Dhe rastet e mbytjeve nuk kanë qenë të pakta. Ndërkohë që prej vitesh vazhdojmë të trajtojmë masat e sigurisë në plazhe, të cilat mungojnë dhe këtë herë. Ndërkohë që ligji e detyron çdo subjekt që ofron shërbim në plazh të marrë masat e sigurisë. Çfarë ndodh nga vëzhgimi juaj në teren, por edhe si pushues, sepse për pose jeni në krye detyrës shkoni dhe në plazh. Në fakt, biznesi ka të reguar, më falë Litjona, sepse vëzhgimi të takon ty, biznesi ka të reguar që është gjithmonë mbi ligje, paktën në Durrës. Nëse ndër vite kemi ngritur shqetësimin e mungesës së sigurisë në plazhe, ne edhe sot vijojmë ta ngrim të njëjtin shqetësim, që në plazhin e Durrësit apo jo vetëm në plazhin e Durrësit nuk ka sigurinë e duhur. Që do thotë që biznesi është mbi ligjin dhe nuk e zbaton ligjin, dhe askush nuk po i detyron që ta zbatojnë ligjin. Gjithsesi nga vëzhgimi që kam realizuar qoftë në plazhin e madh të Durrësit, por edhe ato të Gjirit Lalzit, të cilat janë dy prej destinacioneve ndoshta më të mëdha për Gjirin e Durrësit, të paktën shoh që kullat e vrajtimit janë aty, janë vendosur, janë ekzistente. Problemi qëndron që nuk ka vrojtues dhe ndodh një paradoks i tillë. Po kullat nuk mund të vëzhgojnë plazhat, ti vetëm det. Dhe jo, fakti qëndron që ka një lloj topa luftash, në rast se mund ta kthejmë ndoshta në batutë, që institucionet lokale ja pasojnë Federatës Kombëtare të Vrojtuesve, të cilët nuk kanë si vrojtuesit. Duhet kuptojnë që federata është diçka private, që është por që ka marrë statusin dhe stërvit individ ka drejt pagesës për ato që kanë interes që të ndjerin. Ndaj këtë duhet kërkojnë nga bashkia të pakon nga të paktën nga dokumentacionet dhe nga shkresa që un kam siguruar kur kam realizuar këtë vëzhgim, bashkia i ka kërkuar Federatës së Vrojtuesve që të sjell vrojtuesit pasi kullat e vrojtimit ndodhen dhe janë funksionale, domethënë. Vetëm se deri më tani kjo është një mënyrë për bashkinë për të ndoshta për të shmangur. Jo, në fakt federata e vrojtuesve që i është drejtuar bashkisë. Dhe i ka faktat të kanë personat sepse janë subjektet që duhet të kontaktojnë bashkinë. Po që nuk po e marrin.
Sepse është çështje kostoje. Ata duhet të paguajnë një rrok që ulë. Problemi është ne unë dhe ju bashkë me mua kemi këtë që është vendimi i Këshillit Ministrave i para disa viteve për dhe lexojmë vazhdimisht për sigurinë në plazhe dhe për shumë gjëra tjera që kanë bënë me plazhet. Ne lexojmë, referohemi për ndonjë vetëm ne apo në asnjë vend në këtë ligj fjala federat vërtetuesish nuk përmendet. Sepse nuk është përgjegjësia tyre. Ata ofrojnë thjesht profesionistët. Pikërisht është një shërbim privat që mund të ofrohet të vetmit pal që janë, le të themi, përgjegjës, bashkë përgjegjës, le ta quajmë si duam, janë plazhet, dhe kur them plazhet janë subjektet private që menaxhojnë plazhet, dhe pushteti vendor. Këto dy subjekte janë përgjegjës, bashkë përgjegjës, për sigurinë në plazhe, dhe këto dy duhet ta gjejnë gjuhën e përbashkët. Nuk e gjejnë. Kjo është punë tjetër, sepse u pëlqen ndoshta që mos e gjejnë. Sepse unë kuptoj që subjektet private, pra plazhet në këtë rast, nuk kanë qejf të paguajnë dikë. Duhet ta paguajë një roj, një person, ndoshta shumë më tepër se sa një, po themi një që të rrijë aty, dhe të ruaj, të shofi, të hapi syt në pushullës, po mytet, nuk po mytet. Duhet ta paguajnë, sa i nuk rrin për shpirt babës. Ke plazhi publik, duhet ta paguajë bashkia, po themi. Po se s'ka plazhe publike. Po marrim për mirë qenë. Ke plazhi publik, duhet ta paguajë. Por, në këtë rast, askush nuk ka qejf të paguaj, sidomos privati. Dhe duhet ketë një institucion i cili të gjërat këtu bëhen. Ti e di palë tretë, nuk e di, tamam kur thot elitiona të detyrojë. Jo, detyron dhe bashkia i ka të gjithë mekanizmat të duhura për ta vënë në funksion. Përmes policisë bashkiake. Por kur i drejtohesh bashkisë, thot, po jo vetëm ne, edhe agjencia e Brigdetit. Ndërkohë agjencia e Brigdetit titullaren e ka zakonisht mal duke promovuar malin. Dhe është pak duke si paradoksale, pak nëse ligji detyron bashkinë që këto detyrat ja lejnë subjekteve private, të cilët kanë marrë atë hapësirë për ta menaxhuar përgjatë sezonit veror, dhe detyrat janë 1 2 3 që duhet vendosin nyjen hidrosanitare që janë sanitare, falni që janë gjitha, banjo, dushet, rojet bregdetare dhe kullat e vrojtimit plus higjiena për sa i përket vendosjes koshave etj. Gjë që nuk po ndodh, nuk janë vendosur, kështu që bashkia si duket tani. Bashkia fundja nuk po vjet dot as taksat e plazhit, kupton ti që po le të themi që sot një kur do të marrësh me qira me qira një çadër në plazh sa kushton 5000 deri në 7000 lekë vjetra. Po, nëse ulesh te rreshti parë 7000 lekë. Nëse marim rasin hipotetik që ky plazh i privat X vuri edhe dushet edhe banjon edhe sigurinë edhe ku di gjë, unë tash sa do të shkojë çmimi se çfarë, 15000 lekë, a do ket më njëri? Do të shohet. Absolutisht. Po pa ja, të do shkojmë, s'kemi ku të shkojmë. S'kemi ku të shkojmë. S'kemi ku të shkojmë. O do i bëjmë në këmbë plazhin ose subjektet pa ndryshuar çmimin. Po po janë mësuar që të kemi vetëm fitim. Plazhet e dursit janë shumë të shkrirë në disiplinë në çmime. Në çmime nuk ka një disiplinim. Domethënë, siç ishte ajo që thotë, një tjetër problematik besoje e sezoneve e çdo sezoni sa ai vjen me. Është ndërsh me para dhe fundit këtë njëtin çmim se sa megjithatë duhet ta pranojmë që plazhet e dursit ofrojnë për pushuesit mundësi shumë më të mira dhe një shërbim shumë më të mirë dhe më të lirë se ato të jugut. Kjo është vërtet. Edhe shërbimi, shërbimi absolutisht është shumë i negativ. Ka më tepër masivitet. Ka më tepër, ka shumë më tepër pushues. Donë kjo është pjesë e ekonomisë tregut, aty ku ka më shumë. Ndoshta është dhe vlerësimi që i bën vetë subjekti klientit. Vetëm klientit. Okay. Nëse dhe këto gjëra të vogla në dukje, po shumë të rëndësishme normalisht për sigurinë dhe shërbimin, plazhi i Durrësit normalisht do ishte ndër më atraktivi, dhe kushdo që do vinte nuk do ngrinte këto shqetësime dhe më pas thonte jo, këto nuk janë këtu, neve do ikim diku që jemi më mirë. Gjithsesi, duhet ta theksojmë që të paktën plazhi Durrësit i ofron të gjitha kushtet për sa i përket shtrirjes së tij, pozicionit gjeografik, është më favorshëm, më afër, qoftë edhe nga shtetasit kosovar, brenda vendit. Pra ka një sër favorizime, shërben si një pikë e rëndësishme nyje e rëndësishme lëvizjes së njerëzve, pra është më strategjike për të zgjedhur, për të ndaluar, për të pushuar një fundjavë në Durrës. Gjithsesi duhet bërë gjitha përpjekjet që të gjithë të pushues të akomodohen dhe të ofrohen të gjitha shërbimet e nevojshme që njerëzit vinë për të relaksuar dhe jo për të dëgjuar ato daullet në plazh që edhe muzika është një tjetër problem
alarmant në plazhin e Tursit. Çdo subjekt përdor metoda nga më të ndryshmet për të rrequr klientelën, deri tek ajo e muzikës lart. Pjesa më madhe të cilën janë të palicensuar, janë të palicensuar eksperiencës vitit të kaluar, sezonit të kaluar, do thoje që ka funksionuar më së miri. Në orën 12:00 muzika të natës, muzika gjithmonë është fikur, madje kanë qenë pushuesi që kanë kërkuar më tepër zgjatje sepse ato pretendojnë që vinë për argëtim dhe duan normalisht dhe është më së drejt pavarësisht se plazhi ndodhet në një zonë të urbanizuar dhe shqetësimi familjarë dhe po gjithsesi në burrës është një paradoksi sepse pushuesit për punë shkojnë për të pushuar, për të kënaqur, ndoshta edhe për të dëgjuar muzikë, por e keqja e plazhit ton dhe e keqja e gjithë plazheve të vendit ton, se ashtu janë, është që plazhet dhe pikat ku dëgjohet muzikë janë shumë afër zonave rezidenciale. Dhe në këto lloj kushtesh, në orën 12, në orën 1, ti do të detyrohesh ta ulesh atë sepse ka dikush që donë të pushojë. Ndërkohë që nëse disco ose ajo qendër muzikë, ajo muzikë tallavat, ashtu se ky është realiteti. Pra do të dhe të drejtën të pushoj dikujt, të heqim të drejtën për të tallavat. Do të ishte diku më larg. Kjo është një. Do të ishte diku më larg ku ata edhe mund të rrinin 24 orë me muzikë, po pa u bërë, le të themi, objekt bezdisje. Kjo lloj qasje më kujton këtë punën e kazinove dhe pikave të që duhet largohen nga zonat e banuara dhe kjo është akoma më shumë shqetësim se sa kjo puna e muzikës. Ndërkohë që po shtohen çdo ditë, nëse ishte një pallat po një jo me një kazinë. Po kjo është realiteti, kjo është mënyra se si ne e kemi zhvillu nga në urbanistike dhe në tonë, për të mirë apo për të keqë, kjo është më bëtë tjetër. Po besoj bjem dhe akord që masa shërbimi sigurisë duhet jetë shumë i lartë në plazhe, pasi ndryshe nga jugu, ku numri i pushuesve të mbytur është shumë i ullët, Dursi që ofron edhe një letemi det po kjo është të cekët, pra shumë pozitiv për familjarët, ka pasur vazhdimisht mbytje. Në Bregdetin e Jugut është ideja që shikon se këtu është fail, këtu është gjë rrezikshme. Është i përgatitur dhe nuk kurse në Durrës ta merr mendje që thua se është cekët edhe mbytesh me një me plom ujë. Edhe ka pas plot njerëz janë mbytë edhe me plom ujë. Nga kontakti me policinë bashkiake, më rezulton se në datën 18 qershor duhet të nisin kontrollet për masat e sigurisë nga subjektet në plazhin e Durrësit dhe atë të Gjirit Lalësit. Keni informacion në lidhje me këto, nëse kanë nisur këto kontrole? Jo, nëse do t'i kishin nisur pare që do t'i ndryshim neve, sepse ato ka një interes që të bëjnë publike çdo aksion të mundshëm. I vetmi institucion që ka vepruar, le të themi, në kuadër të planit madh kombëtar për plazhin është policia e Kufirit. Që nga veprimet ka kriju dhe ca reagime. Po institucionet tjera që të veprojnë, le të themi, të kontrollojnë apo ku dëgjojnë, apo nështë të gjobisin, atë regulojnë, atë detyrojnë, nuk është. Me qënë se dolëm në këtë çështje, këtë javë ka pasur një protest të pronarëve të subjekteve që ofrojnë mjete motorike lundruese, arktuese për pushuesit. Dhe turistët për fatin e mirë të qytetit, por dhe të vëndit tonë, janë të shumë të këtë vit dhe turistë të huaj nga të gjitha vëndit e Europës, por edhe më gjërë për te oqeanit, shtetet e bashkuara, Australia, dhe në kanë krijuar një klim shumë pozitive dhe duhet pranuar. Por, ndërkohë, subjektet që ofrojnë këto mjete lundruese, arktuese, kanë ngritur një shqetësim që shfaqet për herë të parë. Policia kufitare ka vendosur një rregull të ri. Asnjë pushues që nuk zotëron një leje drejtimi, nuk mund të marrë me qira këto mjete arktimi. Si vlerësoni këtë masë? Absolutisht, kjo del mbi VKM-n, e cila VKM-ja e përcakton qartë faktin që nuk e ka domosdoshmëri që personat të cilët hipin qoftë për një xhiro me këto mjetet motorike argëtuese, nuk e kanë domosdoshmëri pajisje në leje drejtime. Përpos kësaj, ajo se çfarë pash dhe kam konstatuar në terren te kjo protestë që u zhvillua, por që është një këmban alarmi që ata kanë të paktën që mbas 15 majit, pasi kanë marrë licencat për të ushtruar aktivitetin e tyre, e ngrejnë këtë problematik për arsye sepse si pas tyre, Drejtoria e Kufirit dhe Migracionit ka dalë mbi VKM-n dhe ka bërë një shtojtë e cila e pengon
Natyrisht që kjo nuk është iniciativë e një personi, absolutisht e një drejtuesi, sepse do ishte pastaj antiligjore, por që duke patur parasysh që është mbi VKM-n, ata kanë marrë edhe hapin ligjor, pra e kanë çuar çështjen për shqyrtim gjykat. Kam përshtypjen kur kemi të bëjmë me çështje sigurie nuk duhet të kemi. Nga ajo që të paktën kam arritur të kuptoj është fakti që këta personat në rast se kishte problematika apo dyshonte policia kufitare që këto mjete motorike mund ta kalojnë kufirin e lejuar për ta ushtruar aktivitetin e tyre, kanë pajisje të sigurisë të cilën e fikin det në moment. Pra, ishin të gjitha pajisjet paktën në rast se kanë një klauzol tjetër dhe që policia kufirit duhet ta sqarojë qoftë subjektin, po qoftë edhe opinionin publik, cilët një ndër format argëtimit kanë edhe lundrimin në det, që është një zgjedhje krejtësisht personale dhe absolutisht duhet të lejohet dhe të bëhet edhe më prezente, sepse do shton të alarmin shmërinë e shërbimeve në qytetin në vimbër të tarë. Subjektet kanë të drejtë në kërkesat e tyre, sepse normalisht është një investim që këta të fundit kanë bërë dhe duhet të nxjerrin fitimet e tyre, por duhet të kuptojmë që siguria e pushuesit është shumë më herë më rëndësishme se sa ndoshta dhe fitimi i këtyre subjekteve. Eksperienca viteve të kaluara ka treguar që pikërisht mjetet lundruese janë bërë shkak për humbje jetësh pushuese. Nuk kanë qenë argëtuese, kanë qenë mjete motorike, jo ato që kanë qenë argëtuese. Domethënë referuar protestës së fundit kemi të bëjmë edhe për motorat e ujit. Referuar protestës së fundit nuk kanë qenë ato. Janë kujtojmë sezonin e kaluar, fare nëse ti duhet të ngrihesh në një balon me skaf që jep personi, nuk ka pse ti që hyp atje në ajër të kërkosh një patent lundrimi të ajër. Ti jeni çfarë? Kjo është absurde. Shikoj, ligji vendimi i Këshillit të Ministrave është viti 2014. Nuk ka ndryshuar që nga viti 2014. Tjetër punë se policia jo, tjetër punë se policia kufitare është kujtuar çik vonë për ta zbatuar ashtu siç duhet. Sepse ka qenë gjithmonë kualifikimi personave, sepse në motor mund të jetë kufitare me mënyrën se si e ka hartuar licencën është brenda ligjit. Sepse në ligj, pra në këtë rast në vendimin e Këshillit të Ministrave, nuk thuhet në asnjë vend që mjetet detare mund t'jepen me qira për qëllime argëtimi të pushuesve. Nëse ndodh kjo, pra një mjet detar jepet me qira ose përdoret për të argëtuar dikë tjetër, ky mjet detar duhet të drejtohet nga një person i cili është kualifikuar, dhe në rast është personi që... Dhe në rastin e motorëve të ujit, motori i ujit mund të hypi dikush tjetër mbrapa, ai turisti do të hypi mbrapa, personi i cili duhet të jetë motor duhet të jetë kualifikuar. Ndërkohë që deri sezonin e kaluar të fëmijët mund të merrnin këto motorë. Mund të merrnin që normalisht dhe nuk është policia kufitare nuk ka bërë gjë tjetër, se s'ka lyt mend shala akoma, doan deri në atë pikë sa që dali mbi vendimin e qeverisë, por i ka bërë një le të themi një lexim më të detajuar vendimit të qeverisë dhe e ka rregulluar këtë proces disi më gjithsesi kjo meriton një shpjegim për gjithë subjektet që tashmë kanë bërë investime atë subjektet e dinë as më atë problem që personi i kualifikuar mund të shëtisë si turisti, nuk besoj ta ketë problem. Ka familjar që duan të dalin vetëm me pjesën familjare dhe nuk duan të kenë pranim të personit. Prania nuk është po zgjedhjet janë nga më të larmishme që njerëz është leje në drejtë. Duhet të bëhesh nga ky lloj argëtimi në mënyrë private, duhet të bësh që gjithë procedurën, kështu që nuk kanë kohë, duhet të kishin lemëruar më herët. Problemi në burrës kjo është. Ashtu ka për të ndodhur. Por puna është që në rast se ndodh një aksident, fajtor janë pastaj. Duke marr parasysh le të themi unë, Naimi, që përdor një mjet detar lundrues, për të cilin unë nuk kam aftësi, nuk kam leje drejtimi. Bën një aksident. Në momentin që ndodhin në aksidentet rrugore, hiqet patenta të gjithë përdorësve të tjerë të rrugës. Po tani, kjo është çështje. Nuk kam se penalizohen masivisht. Kush paguan nëse ndodh një aksident? Aksidenti ndodh në vendin që ai është përdorusi i rrugës dhe normalisht duhet të ecim me makinë dhe aty ndodhi aksidenti. Ama një vend bazim nuk duhet të jetë mes pushuesve, dhe në Durrës i kemi në mes të pushuesve. Aty ku duhet të kalojë motorri, që e hypën ti që je pa kualifikuar, aty volan edhe fëmijët. Ty të ikën motorri, drejtimi dhe aksidentove fëmijë. Atëherë më mirë do të ishte që të kishe një person që është i kualifikuar të javë dhe të dëshëtisë apo urdhri i saj, policia kufitare nuk e kishte përcaktuar. Nëse më herët ishim 4 pika për vend bazim, vend qendrim të këtyre motorrave, këtë herë ka lënë të hapur klauzulën. Çështja është në diskutimi me grupet e interesit në kohën e duhur, në mënyrë që shikoj, e vërteta është që ne kemi qenë dëshmitar të disa mbledhjeve që janë bërë me prefektin në Komitetin Rajonal të Turizmit, ku drejtoresha e policisë kufirit dhe Durrësit ka kërkuar në më shumë se një rast përcaktimin e vendeve se ku do të ankorohen
mjetet dëtare të arkimit. Dhe që bashkje pretendojnë që i ka përcaktuar. Dhe që bashkje pretendojnë që i ka përcaktuar. Dhe në rast se, dhe përcaktimin e tyre e ka për detyrë pushteti vendor. Në rast se pushteti vendor nuk e përcakton ligji, po vetëm se ligji nuk i vën emrin, po ligji thot duhet të jetë 500 metra larg nga kjo, 1000 metra larg nga ajo, 200 metra larg nga ajo, edhe ajo zbaton ligjin, dhe ajo po kapi motor në breg ta sekuestron. Dhe nuk është se ka detyrim policia kufitare të gjejë apo të mos gjejë vendin e bazimit. Nëse është përcaktuar, mirë është që të jetë. Nëse bashkia e Durrësit nuk e ka përcaktuar, edhe bashkia nuk është se ka bënë gabim që nuk e ka përcaktuar, po ligji e ka përcaktuar. Vendi duhet të jetë kaq metra nga larg nga bregu, kaq metra larg nga zona e lejuar për notim nga pushuesit dhe është vetë përcaktuar ajo. Në momentin që gjendet mjeti detar brenda hapësirës ku nuk duhet të jetë, bllokohet. Nëse ishte ky problem, është ka pasur mjaftueshëm kohë që ta diskutoj dhe të vendimet mos ngeleshin për momentin jo, nuk, e fundit. Jo, nuk kanë një vendimet për momentin e fundit. Dhe që sepse, ka një përplasje të kësaj natyre. Të gjithë grupet e interesit sqarohen, e di që aktivitet nuk do të ushtrohet për këtë sezon, por këtë detyrim të ri. Dhe nuk kam pse paguajnë as taksa, as pse të pajisin me licencë, një licencë që nuk është funksionale. Tani janë çka ato motorët e ujit janë mjet e përdorimit personal. Tjetër punë se ne i përdorim për biznes. Të flasim shtjeto, motorët e ujit dhe jet skit që i thonë janë mjetet detare të përdorimit personal, edhe ligji kështu i kualifikon. Dhe personi i cili është pronari atij mjeti ka dhe lejen për drejtimin atij mjeti ka dhe licencën. Dhe kaq, këtu mbaron filmi. Okej. Por nëse ti do ta përdorësh për biznes, do t'i japësh dikujt tjetër që s'ka asnjë lloj aftësie për ta përdorur. Ti do ta marrësh si pasagjer mbrapa. Do marrësh si pasagjer mbrapa. Po kjo është, do thoshte nuk do fitosh shumë lekë. Kjo është një zgjidhje që ne do ta bëjmë, po ama nuk mund të si thosh të sakrifikohet siguria e pushuesve. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur ndoshta. Ndërsa për mjetet e tjera të llojit arktuese nuk kërkohet patenta apo kualifikimi sepse ato tërhiqen nëpërmjet një skafi që është personi i kualifikuar sepse skafi, nuk skafi shkon ka skafi. Për mjetet motorike. Për mjetet motorike. Mjetet motorike duhet të kenë dhe zakonisht mirë është që të kenë dhe mirë bën që policia e kërkon sepse kurse nuk bëhet fjalë për ato patipalet ato që i thon pedalonën se po thon patipalet. Po jo. Mos harrojmë që sezonin e kaluar, në pikun e sezonit, një turiste ruse humbi jetën nga një motorrui dhe ky u bë shkak edhe sezonin e kaluar për të ndaluar veprimtarinë e këtyre subjekteve, të cilat sërish protestuan pasi ndalimi i veprimtarisë në këtë lloj mënyre është i palishëm. Është i palishëm, me njëherë pas njëherë. Por autoriteti ndërhyn sepse ajo çfarë rrezikohet është shumë e madhe. Pa diskutim. Ajo çfarë rrezikohet është shumë e madhe. Kanë paraprir që të jenë në rregull, se mbaj mend pak nga eksperjenca vitet kaluara, kemi pas një drejtor kufiri të shkarkuar pikërisht për rastet e motorit. Të ujt sepse u shkarkua një viktim në plazhin e autoriteti, autoriteti që shkarkua nga detyra sepse nuk ishte zbatuar ligji. Që është tani si duket don ti paraprir. Sepse ligji ekziston, baza ligjore është e plot, edhe me akte nën ligjore si VKM. Interpretimet janë pastaj sa zbatohen këto se ne këtu e kemi probleme në çdo sektor, jo vetëm në subjekte normalisht kanë drejt sepse nuk mund penalizohen në një mënyrë të papritur kur ato kanë bërë gjithçka gati, kanë malëruar, janë licencuar, kanë dalë për është e papranueshme që subjektet njihen në një vendim që 15 qershor ti thua shikoj ti nuk do zhvillosh aktivitetin, normalisht është një ata nuk janë gjëra që kushtojnë nga 5 lekë don. Ju veti përdorni motorët e ujit. Unë personalisht mund të kem hyrë ndoshta një herë për shumë adrenalin, shumë kohë pasion, kënaqësi. Shiko, nuk e di. Ndoshta jo, nuk besoj. Është shumë argëtuese, por që pritshmëria ishte ndryshe dhe ajo çfarë ndodhi ishte ndryshe. Kur pritshmëria ishte sikur çfarë ndodhte, po jo. Është një formë argëtimit, meqenëse janë nga më të ndryshme format e argëtimit, pse jo që ta shfrytëzojmë detin me të gjitha. Absolutisht. Jo, ju pyet ajo pa qëllim, duke menduar se të gjithë ne në këtë tryezë jemi edhe pushues. Dhe jo, le të kemi 50 me 50 është dëshira për ta përdorur këtë mënyrë argëtimi. Kështu që dhe pushuesit kur i shikon, në momentin që i shikon normalisht çdo kurs që ka pak mundësi financiare sepse është edhe kosa ajo kushton, tarifat janë gjatë larta që ta përdorësh, normalisht ai që ka mundësi
do ta përdori, do ta marrë. Kështu që ai që do ta përdori, do e marrë edhe me paketën. Me drejtuesin me vete. Besoj që edhe Litiona, nuk e di na imi, edhe Litiona me pakete ka bërë, me personin e kualifikuar, kështu që nuk e ka marrë drejtimin e motorit vetë. Nuk do të përgjigjej se vetë. Nuk e di për ndaj. Ndërkohë, nuk e di se jeni me zhytjet, ju pëlqejnë zhytjet ndet. Maksimumi kokën me këmbët në ujë të prekurat në tokë. Unë kam pasion pjesën e zhytjes në ujë, sepse pjesën në ujore jona është jashtëzakonisht shumë e pasur, kryesisht nga zona e Kallmit, ka disa gjire dursit cilët të afrojnë edhe këtë loj knajsie për të parë për te i të dukshme së asaj pjesës në të poshtë me të ujët. Është i formë arktimi që kam parë në durës pak në shë edhe më prezente, duke qënë ka notarë të hershëm, ka njërës që me detin ka një lidhje edhe shpirtërhore shpesherë, jo vetëm për gjatë sezonit verorë, për edhe ndimër shofim mjaftë zhytës që eksplorojnë pjesën në New York. Në fakt, fatyre jemi njohur dhe me realitetin në New York. Dhe vetëm këto japë, jemi surprizuar të gjithë në fakt, jo vetëm... Zhytësit, por edhe ne, pasi në bas të VKM-s që kemi për para, dursi përjashtohet nga zonat e zhytjes në vëndin tonë. Është absurde, vërtet absurde, që një qytet bregdetar të jetë pjesë e mohimit të së drejtës së zhytjes, dhe ishte rastësi në fakt, pasi një personazh i njohur i qytetit tonë, Toma Berberi, i ishte drejtuar policisë kufitare për të marrë një leje për dy gazetarë italianë. Po të shkoj. Dhe kishte mbaruar punën. Vazhdojmë si çka vazhdoi deri tani. Italian duhet i publikojnë fotot që do bënin në ujë. Dhe synimi ishte promovimi i dursit turistik. Pra, ishte një qëllim aq pozitiv, aq i këndshëm, dhe që duhet mbështetur nga secili prej nesh. Dhe aty mori përgjigjen mohuese, kur drejtoria rajonale e migracionit dhe kufirit i tha, në asnjë mënyrë, asnjë zhytës i huaj apo vendas nuk lejohet të zhytet në zonën e dursit, sepse VKM-ja e vitit 2014 e përjashton dursin nga kjo. Dhe pa diskutim që Zoti Berberi ka mbetur i shokuar, por shokuar e jemi të gjithë, ndërko, sa nuk e pas kemi ditur që jemi zhytur gjithë këtë. Dhe politikë, bërë që ka zhytë, dhe të mojnë për të gjithë, dhe të gjithë në nëmë. Nga ky mesjave, po bënim një kronikë dhe ndërko që ne flisnim për ndalimin e zhytjes, disa zhytës vishnin veshjet e tyre dhe zhyteshin për gjatë shëtitores, bregdetare në qefin e tyre dhe në momentin që i pyetëm, orientine, detin tim, dalot zhytje, dhe një habije e papar, dhe mduket absurde në fakt, ju me të si e blerësone. Bregdeti i dursit është një zonë bregdetare cila, se të është, frekuentohet shumë nga mjetët lundruse detare. Dhe për këtë arsye, ka një lojë rëzikshmërie për njerëzit që zhyten. Po nuk besoj që është kjo, arsye e ndalimit. Absolutisht, nuk, doan, ka një, ose, letë themi, qeveria mund të ketë ra shkurt. Pra, në vend që të përcakton të kuadratet e sakt, në bregdetin e dursit, ku lejohet lundrimi, dhe automatikisht në ato kuadrat ndalohet lundrimi i mjetëve tjera, i mjetëve të peshkimit, i mjetëve dëtare. Nuk ka ndodhur në durës që tjetë mbytur, ose të ketë pas një incident. Nuk ka ndodhur, në juk ndodhës fëmë. Shikon, e vërteta, sepse, jo, puna është që... Sepse këto janë njohës të mirë. Vendimi i qeverisë është i tillë, në pjesën jugore të bregdetit, Shqipërisë ka përcaktu zonat ku lejohet zhytja. Zonat janë të përcaktuara, dhe po të shohësh vendimin, po të bësh krahasimin, pastaj ta shtrish vendimin për zgjatjen, se është goxha i gjatë, në ato zona nuk lejohen të tjera aktivitete. Pra lejohet zhytja, por nuk lejohen aktivitete të tjera, me qëllim që zhytësit mos cënohen. Siguria e zhytjes mos cënohet. Në Durrës, nuk ka qenë, le të themi, qeveria aq e ngeshme, sa që disa zona,
sepse ka thënë diçka, Durrësi në ndryshim nga pjesa jugore e vendit tonë, Durrësi ka dhe pasuri arkeologjike në New York që fare mirë edhe mund të shihen. Në fakt kjo është e vërtetë ndaj. Dhe nuk ka pse të mohohet njerëzve, le të themi. Jo, referuar pasurive në New York arkeologjike, në fakt mbaj mend disa vite përpara u ngrisi shqetësim sepse pretendonin që zhytsin mund të vjedhnin pasurinë në New York dhe mund ta trafikonin. Por fakti që ne si shtet ndoshta nuk jemi në gjendje të kontrollojmë zhytjen, të kontrollojmë vjedhjen, të ndalojmë vjedhjen, ne i fusim i ndalume fare dhe mille mund. Në rast që denoncojnë në zonën e Porto Romanos, po. Lexoj VKM-n dhe zonat e hapura për aktivitetet të zhytjes. Është gjiri i Vlorës, zona nga tuneli deri në Jonufër, zona e Karapurunit, nga Raguza e parë deri në Shenjan, zona e Dërmiut, që është shumë e frekuentuar gjatë sezonit turistik, gjiri i Lukovës, gjiri i Himarës, plazhi i Bunecit, gjiri i Lamanit, në veri Kepi i Paladhës dhe Ksamili. Të gjitha janë plazhe shumë të frekuentuara gjatë çdo sezoni turistik. Pra, nuk ka ndonjë rrezikshmëri. Do të thotë qeveria kur e ka bërë atë ligj ka menduar që fundi i detit Durrësit e Ronka, nuk është se kanë gjë. Ndërkohë që fundi i detit të Palasës mund të ketë ndonjë gjë më të bukur. Ndërkohë që nga Curilat e Tutje, pra në veri, bota në New York e duhet të ka një florë dhe faunë mjaft të pasur dhe joshse. Madje ka edhe rënoja të fortifikimeve të dikurshme që i mësojnë çdo zhytë si... Në fakt, pikërisht në ato zone që ti referohesh, Bali ka qenë ndaluar zhytja për shkak se e citova e pak më para Menaimin, sepse pretendonin që persona që zhyteshin vidhin pasurinë në New York. Vidhin objekte të ndryshme arkeologjike të cilat ndodheshin dhe i trafikonin më pas drejt Italisë apo vendeve të tjera. Ndoshta dhe ligji ka mungesa, siç e citon Naimi, për zonat ku nuk duhet të zhytesh, gjë që i kanë rënë shkurtë dhe kanë thënë në gjithë Durrësin nuk duhet zhytesh. Nuk është, kjo është penalizim për Durrësin. Dhe ka kushtimin që i janë referuar kjo është pranoshë unë nuk ruaj dhe pasurit kombëtare. Është pak absurd fakti që e kemi marrë vesh që nuk zhytesh vetëm në momentin që është interesuar dikush, sepse duhet të bëhet publike. Që kanë vazhduar të zhyten normalisht. Kam përshtypjen që para vitit 2014 duhet jetë lejuar, nuk po vë dorën zjarr se nuk e di. Por duhet jetë lejuar para 2014-ës, pse ka qenë një vendim qeverie që ky vendim e ka shfuqizuar, dhe duhet jetë lejuar, dhe ndoshta ka vazhduar për inerci, po kur dikush është afruar pranë një institucioni, pranë policisë kufitare në këtë rast për të pyetur ashtu si duhet. Tani nuk e dim a duhet zhytem apo jo. Sepse ligjërisht jo. Është ndaluar. Askush nuk e ndalon pasionin e dursakëve dhe çdo pushuesi për ta shijuar vetëm në pishin pastaj. Sepse motorët e ujit nuk janë patent. Nuk duhet ta fusim kokën poshtë ujit, mos shohim asgjë. Shpreset ngellen komike, kështu si që dhe të mështje e kaqë. Që nga institucioneve të ketë një ndërgjeti normalisht, të ketë një rishë shumë paradoksale, sa qeshen për është për qarë. Është ligjë më absurd nga gjitha to që të kanë dalë dhe më tani, që ndalot zhytja në një zonë turistike. Dhe që duhet parë, duhet të shekuar. Do më thëmë, vibregdetare dhe tush që nuk duhet të zhytesh. Ndalohet, që është absurde. Dhe gjithsesi të shijojnë shumë kalmin mbishtin e Pallës edhe për shkak të infrastrukturës. Jo, vetëm personalisht nuk jam zhytë në herë, nuk e kam. Po të flasësh me zhytësit është e kanë pasion. Pa diskutim. E kanë pasion do t'u mohosh një gjë të tillë është nuk e di. Gjithsesi njerëzit që nuk zhytën e kanë marrë gjithë këtë informacion nga ata që na kanë sjell, na kanë pasqyruar dhe nuk do e kishim njohur në rast se nuk do ishin këta guximtar, sepse është një guxim te primal, duhet thënë, nuk do kishim video që qarkullojnë informacione, edhe studimet, e është dashur të zhytesh, pa ta kuptosh se qëfar realisht në dhe të bashkë. Ndërkohë në Durrës ka edhe subjekte të licensuara që ofrojnë zhytja, që ofrojnë dhe kurse për fëmi. Dhe janë skualifikuar e bje. Ka të gjithin fatë dhe subjekte. Jo, ato vazhdojnë dhe primtarin. Ndërkohë në sërish, i bje që ligji ekziston, baza ligjore ekziston, nuk zbatohet, tani që e morën vesh, është akoma më katrahur sepse nuk dim si do të sillemi. Pak e çuditshme. Një qershor
Një qyteti si Durrësi nuk duhet i mohohet normalisht dhe besoj që edhe institucionet do të kenë një rishqyrtim të ligjit, ndoshta siç e citoi Denaimi do përcaktojnë zonat ku lejohet dhe ku nuk lejohet, zonat e mbrojtura ndoshta edhe për shkak të arkeologjisë apo jo, apo edhe për shkak të rrezikshmërisë që pushuesi zyrtit etj. Etj. Mos rreziko. Vendim qeveria është ky vendim qeveria nuk ndoshta do ta shpesh sa sa ç'na ka qefi ne. Edhe problemi i policisë kufitare është vetëm po vetëm po të tregoj një bon sens që të mbyll njërin sytë ose mund të mbylli të dyja në këtë rast, sepse deri tani askush nuk e ka ndaluar zhytësit, është dhe nuk e di sa publikimi i lajmit i bën keq apo i bën mirë. Nëse në zonë që vali apo lexoj që janë me të vërtet zona jashtëmit shumë të bukura, të pasura në New York, po shumë të rrezikshme sesa Durrësi, sepse zhytësi mund të përplasë kokën edhe në gurët në New York që janë pafund me në jugun e vendit. Në Durrës është një zonë mëse ideale, mëse... Në verit, Durrësit ka shkëmbin në New York, pak të në zhytësit të regojnë për një bot në New York fantastike, e cila duhet shijuar edhe nga pushuesit e shumë, pasi nga përvoja e çdo kujt që ka pushuar jashtë, në çdo vend turistik ofrohen edhe zhytja, kundrejt pagesave. Po, patjetër, është një mënyrë arktimi që... në Durrës mohohet, ashtu si që po mohohet edhe përdorimi motorve të ujit për shkak të sigurisë dhe... Qështë e sigurisë në dhëmë dhe kërë, që të ma... Që dhe muzika mos ndalohet 24 orë off? Në fakt kemi afruar drejt fundit, por unë nuk do doja që ta nashkalonim edhe faktin që qeveria pati mbledhjen e saj dy ditore në Durrës këtë muaj. Një... Kemi pasur reflektim opinion tuaj në lidhje me kemi pasur një intensitet tepër të madh të punës, duhet thënë, por që gjithsesi jam me mendimin nga ajo që pash në dy ditë gjithë organizimin, mendoj që këto mbledhjet e qeverisë duhet bëhen edhe më të shpeshta në gjitha qarqet e të vënë lëvizje gjithë institucionet sepse shumë prej tyre ishin edhe më ndërgjegjësuar gjatë kohës që ishte e gjithë qeveria e fokusuar në Durrës. Ndërsa lidhur me natyrisht me vendimet e marra, kishte një sër vendime tepër të mira, duhet thënë, por gjithsesi mbetën për të parë deri në zbatimin e tyre, qoftë projektet e bëra publike mbas mbledhjes qeverisë që vetë kryeministri pasuroi. Ose për 100 projekte për Durrësin. Për Durrësin ishte një lajm tepër i mirë për infrastrukturën dhe për rrugën tepër problematike që lidh Durrësin me Shijakun, një aks jo më shumë se 15 kilometra që ka prej vitesh ka degraduar në të gjithë gjatësinë e saj. Qen një sër, domethënë ishte një intensitet. Kishte edhe lajme të mira dhe lajme të këqija. Lajmi i keq ishte ato strada me pagesë. Gjithsesi, mendja të katar, një rrugë gjyqësore që unë për vete do të veçoja, domethënë gjithë ato që kryeministri që këtë rast ndoshta autostrada Durrës-Tiranë është rasti më i mirë për të sqaruar si duhet funksionojë një gjë e tillë. Pra që kohë sa Durrësi dhe Tirana kanë një rrugë alternative. Edhe kryeministri në këtë rast tha autostrada mund të bëhet me pagesë vetëm pasi të rregullohet rruga. Pra që të ketë një zgjedhje alternative. Pra, rruga alternative Durrës-Tirana që kalon nga Romanati në ndroq. Do të. Dhe është një rrugë shumë e bukur në fakt. Do të rehabilitohet. Kur të rehabilitohet. Nga me kodra. Pjesa e autostradës mund të bëhet me pagesë. Don logjika e këtij lloji vendimin thonë se le të themi se akoma nuk është vendim, qëndron. Pa diskutim. Pjesa e se duhet mirë mbahet, një autostradë duhet mirë mbahet. Po, të gjitha kemi vuajtur këto vitet e fundit kalimin nëpër këtë aks rrugor. Një pjesë e mirë, një pjesë e mirë, le të themi, don këtyre që u quajnë të 100 projektet për Durrësin, janë gjëra që edhe dieshin një, po kur nuk janë realizuar dy, po edhe që mbesin të ardhmes 3 pa një datë specifike 4. Pa fat e kohore. Dhe vend grumbullimi i mbetjeve urbane që dhe, për të vetmen gjë që kryeministri vuri datë në fakt ishte me thënë drejtë ishte vend grumbullimi i mbetjeve urbane që tha deri në fund të vitit. Çfarë do të ndodhte? Mbetjet urbane të Durrësit do shkojnë në Tiranë. Ai ishte lajmi i mirë për mendimin tim dhe që mendoni që do realizohet. Do shkojnë në Tiranë dhe do punojnë në Lëndin që po ndërtohet atje. Filli atje mbaron pas 4 vjetësh. E, po tash. Do diçka më shumë. Mos i duket fillon pjesë-pjesë. Do të thonë sharra është hap copa-copa, do pjesë-pjesë. Do të thonë tash
Problemi e saj i sharrës është që nuk e di se sa do na dalin koston edhe do na dalin plenat më shumë se sa. Ne do jemi energjia elektrike. Do shohim Durrësin, ai tha që pastaj në 2 vite ne s'kemi akoma një projekt për ta zbatuar. Unë nuk e dëgjova në fakt këtë. Për të vetmin gjë që kryeministi foli dhe që vuri një lloj date, një lloj afati ishte vendumëllimi i plerëve në Porto Romano, që tha brenda vitit mbetet urbane të Durrësit do të drejtohen Tiranës. Dhe ajo zona atje do rivitalizohet, do mbulohet, do nuk. Në fakt deklaratën që sapo citon Naimi e ka thënë pikërisht në vend grumbullimin e Porto Romanos, jo në konferencën pas mbledhjeve. Përfaqësia e banorëve të zonës që kërkoi javën e kaluar të ishte e pranishme këtu në këtë studio, ishte krejtësisht skeptike. Dyshuese. Sepse nuk është hera e parë që. Në fakt, është për vazhdimisht përmendur. Si përderisa kanë vuajtur gjithë këto vite, le ta presin edhe këta fatin kohor të vendosur. Sa po citon Naimi, sepse u diskutu me herët para disa vitesh që do shkonin në Manz dhe bashkia ta Jova nuk e ston gjatë. Do të dëgjojmë akoma edhe më lart. Tani në Tiranë ndoshta do i menaxhojnë ndonjë subjekt privat në interesat e tyre për t'i përpunuar e menaxhuar etj. Por ku ka partneritet publik-privat? Ka dhe interesa shumë të forta. Ose si mbledhja don prania e qeverisë së Durrës është një ngjarje. Është një ngjarje absolutisht. Kjo është një lloj iniciative që Rama e ka marr, nuk ka ndodhur më parë. Jo, kur ju pyeta kisha nuk ka ndodhur më parë, domethënë drejtën. Për të mirë apo për të keq, është një lloj ju pëlqen qeverinë në udhtim, le të themi. Është një lloj zhvillimi, një lloj traditë që ai e ka krijuar, mirë është mbetet. Dhe mënyra se si e ka kriju traditën është që kur qeveria vjen dhe mblidhet në Durrës, le të themi, përmenden ca gjëra për Durrësin. Pa diskutim. Nuk është se në Durrës trajtohet Kavaja ose Rrogozhina ose Shkodra ose nuk e di. Është çdo problem dhe, të thuhet nga goja e drejtues. Tradita është e mirë. Më të lartë. Don apo s'don është si puna që tha Litiona, vend edhe çik lëvizje, le të themi institucione vendore. Jo sa ata duhet presin qeverinë gjithë vendin. Pastaj vetë se qeverisë bën pushim një javë sepse ishin super të lodhur dhe të angazhuar në 2 ditë festë dhe po. Edhe kanë munguar në zyrat e tyre. Kështu që nuk i është ofruar shërbimi. Ajo madje një gjithë daljet e fundit të kryeministrit, zyrtarët janë te kryeministri. Jo, e vërteta është, doon konstatimi i Gledës është i vërtetë, sepse ka pas paktën dhe nuk i kam gjetur. Redaksia ka pas paktën të bëjë me 2-3 drejtorë institucionesh përpara mbledhjes qeverisë, ne nuk e dinim që do vinte qeveria në mbledhje, por na shton aman, na lënë rahat këtë javë se jemi tu mbledh informacione, dokumenta, na ka kërkuar qeveria. Dalim tek ajo që duhet bëhet më shpesh. Jo, dalim tek ajo që qeveria duhet të jetë atje ku është dhe administrata të jetë në shërbim të qytetarëve, kanë përshtypjen. Sepse duhet llogarisim edhe koston financiare të një qeverie aq të madhe që lëviz. Shikoj, edhe ajo nuk është. Ajo nuk është gjë e vogël. Në 2 ditë. Edhe ajo nuk është gjë e vogël, sepse. Kështu që kryeministri kur vjen me agent përcaktuar. Jo, vjen me një staf të gjerë. Vjen me shpenzime me vete. Normal. Vjen me shpenzime nuk vjen vetëm, vjen me gjithë familjen. Po vjen me polici do bllokoj rrugën, njerëzit do hallakaten. Ka shumë është më pranë popullit. Gjithsesi kjo ishte vetëm pjesa e dukshme, sa pjesa e padukshme ishte ajo e festës 27 vjetorit të Partisë Socialiste që u bë krejtësisht hermetike, duhet të thënë. Është zhvilluar në periferi të Durrësit, ku ishin të pranishën pak nga informacionet që kemi mundur të marrim kështu në rrugë tepër operative se nuk janë lejuar as fotografi. Ishte pjesë e agjendës bërë publike në mediat e dërguara, kështu që zbesoj që informacioni ishte dhe aq sekret përderisa jo, vendi jo se, u tregonte. Jo sekret në kuptimin e fjalës. Ora ishte përcaktuar. Po bëhet të themi ceremonia. Ishte në pjesë hapur për gjithë, ë? Po. Pavarësisht se nuk keni tentuar. Nuk ka qenë aty. Nuk ka qenë aty. Qësësi, është mirë që Durrësi padhi një mbledhje qeverie, është herë e parë. Kam përshtypjen, është herë e parë. Po çdo qytet e ka pasur një herë të parë. Jo, dakord. Dhe ne na erdhi rasti. Ne flasim për Durrësin. Ne flasim për Durrësin. Duhet vlerësuar pa dyshim, por përderisa pas kësaj ka dhe një kosto që rëndon fund-fundit mbi taksa paguesit, duhet që edhe ndoshta të rishikohet. Kjo nuk mbetet në dorën tonë, por përderisa jemi të gjithë taksa pagues, edhe mund ta diskutojmë këtë. Në falë fundit mund të ketë dhe një zgjidhje si mbledhjet e përjashtme të
ish kryeministët Berisha që i bënte në zyrë me kryeministrat, kështu që ndante detyrat me ministrat vallë, ndante detyrat. Se cilë e sjell atë variantin pa kosto. Unë ju falenderoj që ishet sot me mua dhe uroj që këto tema të vim një herë tjetër shumë shpejt pa mbaruar sezonit turistik për cjell të tjera realitete, ndoshta zbatimin e masave të sigurisë në plazhe, më shumë masa dhe shërbime sociale, psikosociale ndaj viktimave të dhunës në familje, por edhe ndihmë financiare, pasi ata kanë nevojë për të, veçanërisht rasti ekstrem i familjes Shahulli. Nga do që ta kthesha e familje do të bukt hajnë darkë. Pa diskutim. Dhe janë gjashtë fëmiku më e vogla është 8 vjeç. Unë ju falenderoj sërish. Faleminderit juve. Dhe ju uroj një javë të mbarë, plot punë dhe informacion të saktë për qytetarët. Faleminderit. Faleminderit. Së bashku takohemi javën e ardhshme.